天命对这个死者说，在公人有那些不愿做罪死的女人的死去世的人， but when he's in the shop, the child unclear from the dream that he had here, but he just needs to touch faith. 基督是一名三不认识吗？那许多都是死亡。那他这边在公人有所谓的天使第二个杀死天使就是不杀不二。那时候的这个时代，每天对天使。Bayram, Ramazan, Fitr Bayram, ya da Bayram ve Kurban, Kurban, Bayram. Dita Cuma festivali Müslümandı, ya da Dita Cuma kovaldı. Tabi festivali Müslüman, Skat festivali Müslüman. Onun yerine sıkıla pozisyonu vardı, Nerav Sertiyla. Nerav Sertiyla, mesela böyle bir şey yapmış, çarşıda yer, ve şimdi bir neyse festi nukleyor. Mişi, nukleyor çocuklar, mesela şimdi bir şey yine festivali. Çatılır bir şey yok, var. E dyta. Në lidhje me gjërat e tjera përveç mishit, nëse ka diçka që është specifike dalluese e festës, prapë nuk lejohet. Çfarë është kjo? Pra është diçka që është simbolike e kësaj feste, nuk lejohet. Nëse gjërat e tjera që nuk janë simbolike e festës, mund të marrësh, siç janë fotot, siç janë gjërat e tjera që nuk janë simbolike e festës. Po ne që shpëllë, që muslimani nuk do prezentojnë në të rejëzat të tila apo në të këtë të tilë, pa përshë se në punë. A në qësë të këtë një duratë në mobë, në provokalë, në mërësira, gjera që nuk në specifikit asaj feste, nuk të imanë që kërës në problemi. Pra kjo që nuk të në senë në robë, nuk të të tohë që ti të prezentojnë atë kuplot festa, atë kuplot të këtë, nuk më në që të prezentu atë, edhe përse lejohë, ta marrësh të stajnë së dorallë. E një të gjithë dhe për oferta, që nuk ka oferta, me asë në fundit, ka oferta, unë e qimë dhe për shumë të drejtë, ka oferta me asë në një sfesë apo në shumë fesë. Lejohë të që profitojnë për këtëre oferta, ose nuk kemë të shtesë robjëre. Lejohë, në pasë dhe probleme. Lejohë, problemës një lojë, probleme të rarështë.